interesante për ministrin, sepse për para disa javësh tuk ardhë opozita dhe i ka thënë që s'po bëhet asnjë punë, s'do bëhet asnjë punë. Unë larg cinizmit do t'aftoja në një përfaqësues të opozitës që ka qefti prek i gjërat, shumë pak prej tyre kanë, të vinë në këto turet që inspektimit që ne bëjmë për parë realitetin. E lejmë e qarë, i të ju, qarë dhe shovin në rëndë, së kanë të shovin para. Shikona, i do shikoja, nuk